Graçanica, dje pa dje, pa pa ki në herë, dy herë, çka me bo dy herë, pi 7 dhe 3. Po. Çka ban me dy herë? Po vjen një herë gjina me fëmijë. Edhe tri kalica dru, ty veni kam. Me kanë jeton këtu? Jam vetë i gjashti. Vetë i gjashti. Sa fëmi? Tri qika. Tri qika, një djalë. Dhe më thonë për ju, asnjë nuk punon. Asnjë për shtëpisë. Ju. A merrni naj ndihmë sociale, diçka? Unë e marr benzinë aftësisë të kufizume, 120 euro. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Prishtinës, saktësisht në Vranjevc, tek rruga Bedri Ahmeti. Kemi ardhur me e vizitu një familje pesë anëtarëshe. Po shkojmë ja japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që në të ardhmen nuk kemi me harru. Hajde. Mirëmëngjes. Hajde bërë. Si je i mirë? A da mysafir? Po bërë, mirë se. Hajde, apo afrohesh pak, a mundesh? Qysh je? A je mirë? A je qysh je? Qa më banë? Që mirë si jeni. Kena dalë me vizitu pak. Ani bofshi hajde. Qysh e ki emnin? Ferat. Ferat, mbiemnin? Paculli. Paculli, sa vjet? 59 vjetë. 59. 13 në gjashtin, 66. Qysh je me shëndet? Vallahi kur qysh. Kur qysh. Ballin punë, se kum pas lëndim. E 30 vjetë të qashtu. Ole që ta, mundesh me ul. Ole. Më kërëzue dhe i lisin të e me unë sa të pas problem, Okej. edhe pjesën që ngu e pyesht të kom si një që janë bijat heq. Mm Pasoj në të pejt, Ku tha që e rëzu? Atje në katun, në mres, e lisin të Kur? Para 12 vjetë që qashtu. Para 12 vjeti. 12 vjetë që i kom pas. A që 12 vjet ki problem? Që 30 vjetë. Që 30? Po. E që 5 vjetë kam probleme që të kom. Aha. Që të kthesin që të në të pyesht më rëzue, u dalë ky gumni u dalë për venit, po kam dhimë adalet. Po, a ju të përdori ilaçe? Po përdori borna, po borna, kjo kam më thymë, gumni është krejt i qëllamit. Po. E borna s'ta largojnë, nuk e afrojnë, po du me thënë. Me kanë jeton këtu? Jam vetë i gjashti. Vetë i gjashti. Sa fëmi? Tri qika. Tri qika, një djalë. Djali sa vjet i ka? 18 i ka bo që tash. 18. A atë shkon në shkollë? Po, teknik është. Shkollë të mesme. Drejtimin mm. arkitekte, po. Mashallah, inshallah, ja çel Zoti dyrt. Qikat kanë kryer shkollën po në punë, s'po mujnë me punu, ai ka pak në kështu, po s'ka. Po. Herë hin, herë i qesën, herë i po gjon. Edhe shyqyr që është më aftësi të kufizuar. Apo, qysh i keni punë me idare? Peshe vetë. Vllai. Dhe më thonë për ju, asnjë nuk punon, asnjë për shtëpisë. Ju. A merrni naj ndihmë sociale, diçka? Unë e marr benzinë aftësisë të kufizuar, 120 euro. Edhe gruaja, e merr edhe ajo? Ju. Aja ju, pse aja ju? Se s'e di s'vjet. A keni apliku? Po ka apliku vëllai që qëta shprek, vile që dy muje diçka, mm. -hmm. se kanë thirrë, shka thash këshër, që po të thujnë, Jo. se ju. Ilaçet apo të bëhen shtrejt me blej? Bëm. Vëllai kësjavi se te Gani Jashanica jam specialist ortoped, mi qiti bona ato doktor tash, nuk po ja bona. Po. Po pasi orë po t'i qes. Shos vetëm 80 euro diçka, edhe aty veç një 3-4 lloj kryesore se tjera s'mund ta mi marr. Po. Se kam dhe benzina shkam bona. Unë tha po t'i qes të mira, se mungesë vitamine, mungesë të ynyrës, edhe po t'i qes tha edhe që të, po aty shtrajt, po kushtojshin, deser që atë vogël ishin 5 euro veç njëjsh, Po. në lugë qaj se kish. A po ja çel derën ene kush me ardhë me vizitu? Se di çka me thonë. A keni naj ndihmë prej dikujt në diçka? O, ju, që Jo. të shoqata bereqeti ka pak edhe në. E pen se që të kush ju. Jo. Ju. Shpinë kush ta ka bo? E them. Vetë vëllai. Vet, sa e kom më ri, a? Po. Ato privat kum punu në Peruja, bile që tas më dhe në pandeminë, 4 vjetë që të pa të punue, që penën rryme që që pishtin që të Po. Pira që të bandera që pishtin. Kum punu zati edhe që aty pak më marrë një mëj, reuma, ma ngjiti, unë hazër në kom. Vilaj Sheperi u po një komunë stamenicës, inxhinier një pak pak lindi. Se kjo pas i ferat punë rryme, se kjo punë so për ty. Po dinore ku s'shten, vëllai edhe që aty pak ma ka një mu të shteti, reuma. Për çka keni nevojë ma shumë? Tregon. Vëllai, Qa jeni në zar ma shumë? për tana, po më shumë të jam nxërë për që të kom. Me bërë diçka, se spitali, se po thuj me gjitë një pretezë speciale, a këta s'pe kanë. Pe jashtë i morë dhe po kushton. Okej. 5.000 euro që e pretezë po kushton me li. Po. Në që është më me kesh, Vallaj, o pa cëllë, të që të kemi, e infermiera, mm -hmm. po shtek që ta blejmë s'muna, me orës në ka orë, e qështu. Mm. Se orë kjo, kjo, asë një dru tyve në po, që asë di e Me dru në zejnë, ja? Me dru, me dru. Me dru. Me dru. Po si vjetë s'ku mujtë, vjetë për 60 vitra që kam i kanë dhonë, dhe mm -hmm. Po. I ku morë tri herë ka pak, një herë 2 metra, një herë 3 metra, ja, edhe tri kalica dru tyve një kam. Po, Zoti ju nimoftë. Me dru. Zoti ju nimoftë, baca Ferat. Se sa im konë që hecë që ka pak, në qatë, në qatë rrë kom punuar, në qatë qatë jam anëtare e ndikluesi, që atë anëtarë, mm -hmm. kur gjo ty besë në për edhe Tash s'po ka, s'po kanë as ata, se s'pi ka kërkush kërkush. E ke një për, s'ka. Mm. Që ka të kanë kry shkollën, veç djali dhe më thonë është në shkolla, po? Djali në shkollë, po, mm. ti të martuar. A po mund është me shkollu ato? A pe kizar? Me zërë, vallahi, po e një në gjina. Pasha një zë dje, pa dje, pa pa kina jere, dy jere, që me bo dy jere, pi 7 dhe dhe tre. Po. Qa pa me dy jere? Mm. Po e një në gjina me smi. Zoti ju nimoftë. A mund që ta më në qilë, baca Ferat? E që jemi bërë po kështu. Qëto i keni 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Zoti se vopja. Amin. Edhe me hongër me piju kemi ble, edhe drut për dimet kemi mjau siguru, me emër Zotit. Faleminderit. E, tani inshallah kanë me dalë minimum njerëz më shumë. Inshallah, inshallah. A e di numrin e telefonit tam përmendsh? Jo. Ane, ane, që se din ti e di unë. Që aty merë gjithaj për na pak e... Po. Dashur njerëz mirë, numri i telefonit është 044 248 121. Hajde veç që aty mrena pak, që aty, edhe, që aty letra kesh të jënda. Po, po, që enti mena, ka të zeja pak. Hajde, Qyshe tani mena, unë ja afroj ushqimet. Kërë loja me qysh është kuma jeme, se nejse në së me dokumenta smi, neve që që qysh është kuma jeme, këtë cypa. She, këtë cypa, cypa. Nalë janë dy dhe ma korridori. Edhe qëtu kuzhina? Po, kuzhina. Këto ka kom punu në qatë të rryjen që atje, ka pak, ka pak edhe e ku vazhdu kjo pi është i për dyke që ishë. Izolim s'ka që me thonë edhe në Të ke punu me mujtë me bo mremet vetë? E, po, po, i vetë. Faleminderit shumë, faleminderit. Kaloni mirë.